Prej disa kohësh në rrjetu për folë se martesa e Marina Vjollcës dhe Gjeto Arselimit ka marrë fund, pas e ka pasur disa kriza. Shkak për këto bën një story postuar nga reperi që të rroqi vëmendjen e ndjekësve. Ai postoi një thënie të dritëroa gollit e cila futi në dilem fansat e tyre. E mbajta në krah tër ditët, edhe zemër i thash mbahu, të nesërme në fshat kur arritëm u tha të tjerëve në rrahu. Dërsa nga ana tjetër, Marita përkalon të më shumë kohë me motrën e saj Luana Vjollca, duke mos postuar foto me bashkëshorten e saj, gjë që shton më shumë dyshime për një ndarje të mundshme. Mirë po kjo foto tregon krejtësisht të kundërtën. Nga Milano, aty ku ndodhen për javët e motës, shihet çifti për krah miku të tyre. Gjeti dhe Marina duken të lumtur dhe të veshur gjithë stil. Për pas Gjetuari ka postuar dhe një tjetër foto për krah Marinës në profilin e tij në Instagram. Duke shuar kështu zërat për një ndarje të mundshme mes tyre, kujtojmë se çifti janë prindër të një vajze të quajtur Margaret. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.